unë duhet të marr një certifikat martese. Më fal. Në Shqipëria. Ndjes, një moment vetëm se nuk e kuptova. Urdhë, ju keni dalë në pension ku? Në Amerikë. Po në Amerikë, në Amerikë flas. U thas për në Amerikë. Duhet të merrni pension aty. Tani. Po, filloni... duhet të marr pagesën. Po, pagesën. Por, okay. Shteti Amerikan por, nuk ja u jep. Sepse? Po, ka, po sepse ka ligje shteti Amerikan. Mm-hmm. Nuk është shtetë rumpall. Ky ka ligje. Edhe thot kështu. Unë thot që do të paguaj ty, dua të ti e i martuar. Thot, unë dojë certifikat familjare. Sepse kështu i kanë në regula këta, kështu i kanë ligjet, mm-hmm. dhe me atë certifikat, kështu më falë, certifikat martese. Mm-hmm. Sepse, në qovë se groja time, në basë, kur ti dojë qefi basë, në moshën 62 vjetë, do të darë pension, edhe pensioni saj nuk plotësohet, e kupton, nuk është aq sa do ajo, ajo ka të drejtë të marrë 45 deri në 48 deri në 50% të pensionit tim. Pse? E kupton? Jo, se kuptoj. Tash unë do la pension. Groja time mbas moshës 62 vjet, ka të drejtë të dalë pension dhe ka të drejtë në saj që të marrë gjysmën e pensionit tim, jo të më marrë mua, po e merë nga shteti, sa gjysmën e pensionit tim. Në qëfë se unë marrë 1.000 dolarë, ajo do marrë 500 dolarë. Po jo të mijat, e paguar shteti. Mm-hmm. E kuptove? E kuptova. Pra, okay. Jo nuk e kam qartë të thotë kjo, po këtë e dini ju, në regull. Tani, juve duhet pra një certifikat martese, që të dilni po, në pension, që të merrni të filloj të vi që... paraja në shpi. Po, që të më vi paraja, mm-hmm. së këndonë pension, të shi që do të presë unë, u së përmëndat para, nëse u së përpunoj. Ok, në regull, mirë, dhe këtu e mi në regull. Certifikatën okay. e martesës, ju ku e keni në Shqipëri, se jeni martuar në Shqipëri. Në Shqipëri. Po. Po, pra, në Shqipëri. Po. Ta shi unë, duhet të vinë në Shqipëri. Po, pëse do vinë në Shqipëri, është e Elbenia, jo, prit më falë. Ti nuk vjenë në Shqipëri. E ja, pra, këtë edhe thështët, unë duhet të vinë në Shqipëri, mm-hmm. sepse në i Elbenia, nuk hapet as i gjë për mua. A e di pse nuk hapet? Ja. Sepse unë, thash, duhet të vinë në Shqipëri, sepse duhet të nxjerr një kartë identiteti. Dhe në qoftë se në i Albania nuk ke një dokument të paskaduar, me fjalë, kartë identiteti, në qoftë se ke skaduar, nuk ju ndot. Pasaportë, në qoftë se ke skaduar, nuk ju ndot. A e kupton? Kështu që unë duhet të vinë në Shqipëri, duhet të paguaj unë 2000 sa dollarë, që të vitë të marrë një certifikat. A e kupton, ti se sa e vështirë është. Atëherë ndaloj pak nga pak, sepse në qëllë se kjo është problem për ty, duhet jetë për shumë të tjerë. Atëherë, në Elbenia nuk futesh dot pa një pasaport apo pa një ID. Të pyes diçka, nuk e ke ID-në shqiptare, se ke marrë asnjëherë, nuk të është dashur. Që dua unë? Së të dua unë? Po. Së të kuptoj, shumë mirë. Ju keni pasaport amerikane? Po, unë kam pasaportë amerikane. Ah. Por, prit, unë kam edhe numër të numërin themeltar të regjistrit të Shqipëris. Unë e kam numërin. Po. Më kupton? Unë atë numër e kam. Dhe unë, që ose ty, që ty në i Albania, unë dhe ty me numërin e regjistrit themeltar. Që fun kam unë me ato idea, ku ndihur se çfarë ka në Shqip. Çfarë duhet mua jo? Jo, e vërtetë është, jo, ka diçka që dua dhe unë ta kuptoj më mirë. Domethënë, një njeri i cili jeton në Australi, në Amerikë, Kanada, kudo qoftë, nuk ka interes të ketë dokumenta shqiptare sepse praktikisht ju në Shqipëri s'keni asgjë. Nuk s'kam asgjë. S'keni, vërtet. Po. Dhe ju keni pasaport amerikan, keni një jetë në Amerikë, tani doni thjesht një certifikat. Po. Reale, që është bërë, më, nuk e të rishë një do të pikërishë të skeni dokumenta. Pra një farë mënyre juve ju detyron shteti të nëzirë një dokumentat në Shqipëri. Po, një certifikat martese. Tërko në ambasad, unë këtu, keni kërkuar në ndim në ambasad? A funksionon, se kam përshtypjen që dikur në ambasad a kërkojnë ndim për gjërat të tila që nuk zgjidheshin. Tani? Dijo, unë s'kam punë me ambasadën për të marrë një certifikat martese. A e kupton? Jo, jo, se kuptoj, ju po flisni me dikë që nuk e ka të qartë, dhe e mira është që këtë lloj emisioni ta bëjmë jo për të mësuar mua, po për ta përdorur si një shumë njerëz të tjerë që kanë problemet e ngjashme, të mund t'i tregojnë dhe ne të dim ku të trokasim për të kuptuar si të zgjidhim. Kjo është gjëja.
Un nuk e kam të qartë. Po, po do ju dëgjoj. Do ju dëgjoj. Dëgjoj. Po. Tash ti un që të merrem me ambasadën, ambasada është në New York. Ëh. E kupton? E kuptoj. Un jam një orë gjysmë me avion që nga New York, ose jam 10 orë me makinë nga New York. E para, e dyta. Pse duhet të shkojnë ambasadën? Kur unë kam i Albanian, a e ka bërë shteti i Albanian. Pa, pa. Unë këtu do përqëndrojmë, që pun kam unë me ambasadën? Ambasadën s'ka fare punë, se unë jam në regull. Tashi, a e ka apur këtë linjë me i Albanian, a e ka apur shteti shqiptar? Dhe këta specialist, çfarë kanë menduar? Kanë menduar vetëm për vetën e tyre, për ta bërë sa më të thjesht për vetën e tyre që të mos punojnë, apo e kanë bërë për të ndihmuar popullin, apo e kanë bërë për të ndihmuar emigrantët. Unë këtë pyetje do ta bëj tek Albania dhe do kemi një përgjigje në një tregim të ardhshëm mbasi t'i japim këtë emision, sepse ma do mendja nuk je i vetmi që ke këtë problem. Problemi është që ta shpjegojmë edhe njëri tjetrit, ta kuptojmë edhe shumë bashk. Po. Ju në momentin që flasim, pas një dokument shqiptar, pas një lidhje me Shqipërinë, ju kërkohet një dokument i tillë, e menduat për shembull që të thoni në aty që unë nuk e kam një dokument të tillë, do të thënë nuk e kam ose nuk e di, zi si të them, në Amerikë të thuash nuk e kam një dokument të tillë, nuk bëhet. Ç'a bëhet pas padhe? Se dhe ata në momentin që ti je qytetar amerikan, ke pasaportë amerikane, të kërkojnë diçka që ka të bëjë me të kaluarën tënde në Shqipëri që ti mbase s'pan asnjë lidhje. Më kupton, ka diçka që nuk shkon? Jo, dëgjoj. Jo. Këtu është Amerikë. E po dhe këtu Shqipëri është, tani ju na bëni Amerikë, dhe këtu është Shqipëri. Jo, një minut. Amerika, se vetëm ata Amerika, pas ka ligje. Jo, s'u kuptove. Amerika të kërkon gjithçka aty, në? Po. Se unë tash i dal pension, edhe unë i mbyll marrëdhëniet me të gjitha punët, në qoftë se dua unë. Po në qoftë se dua të punoj. Po. Por Amerika sot kërkon këtë. Ti thot, a je i martuar? Sepse këtu janë ka shumë po bashkëtojnë. Këtu ka shumë që sa të martuar. E kupton? Kurse unë nesër pas nesër groja time vetë kërkoj pensionin. A e kupton? Do të kërkoj një pension që i takon gjysma e pensionit tim, qoftë unë e kam të lartër, e intereson gruas time. Kuptaj. Edhe këta e ka ligj Amerika, jo se intereson për këta apo për atëpër. Është ligjë Amerikës. Tashi unë ligjit Amerikës do ndryshoj? Atëherë. E kupton? E kuptova. Të Amerikës nuk i ndryshojmë dot, kështu që të ndryshojmë të Shqipërisë, thoni jo. Jo, s'do të ndryshoj të Shqipërisë. Unë dua që Shqipëria të më ndihmoj. Okay. Se mua ma kërkon votën nesër. Unë do t'a jap. Jo, po s'ke as një kartë identiteti, s'voton dot. Ti s'ke as gjë në Shqipëri. Të lumt. Ja këtu është muhabeti. Unë, a ju më kërkon votën, do t'a jap. Tashi unë për një votë. Nuk ja jep dot votën. Do të vinë në Shqipëri. Jo, një minutë. Po do të vinë në Shqipëri të marr një kartë identiteti, e të kthehem prapë këtu unë, edhe ta dërgoj që këtë përsëri, e do të harxoj 3000 dollarë të jap një votë për kot. Të kjo është votë për kotë. Ja, pritë një sekundë. Për mua. Mos më shkote e vota. Flasim dhe për votën. Do të pysë për votën. Pa dyshim kam interes të di. Është një lojtë, Rudina, është një lojtë. Është një lojtë. Si për karta që dua unë, edhe për votën është një lojtë. Një lojtë është. Sepse a i person që do të votoj këte nga emigrimi, a i nuk ka dokumenta. Edhe nuk në zhjetë do të një kartë identiteti, edhe nuk në zhjetë do një certifikat. Pastaj si mund të dërgoj a i? A më kupton? Është një lojtë, si për votën, edhe për dokumentat që na duhen këtu. Është një njëta gjë. Ata që nuk kanë karta identiteti dhe duan të votojnë, do vinë dhe nxjerrin kartën. Po në qoftë se ti nuk do të votosh, nuk e kartë, puna jote, nuk ta kërkon njëri votën e zorë, ma do mendja. Jo, prit një minutë. Unë që do të votoj, do të vinë në Shqipëri unë, të arxoj gjithë të para për një votë, po ka në botë njëri kështu ta bëj këtë punë? Po jo, mos voto ti nuk do të votosh. Pse nuk je detyruar të votosh? S'ke pse voton? Apo do? Po mirë. Jo.
Atëre, pse parlamenti kërkon votën e... Shta kërkon me zorë parlamenti, ja u kërkon atyre që kanë lidhje me Shqipërinë. Se, po që se mbanë pasaportën e Shqipërisë, mbanë ID-në e Shqipërisë, ke një shtëpi në Shqipëri, ke njerëz në Shqipëri, mendon të kthehesh në Shqipëri, po patjetër që do votosh për Shqipërinë, do votosh sepse e di që një pjesë e jetës tënde do zhvillohet andej. Por, po që se ke pasaportë amerikane dhe në Shqipëri e shikon vetëm në televizor, kuptohet që ç'po të bëhet vonë ty të vish në Shqipëri për të votuar, për të marr ID-n, domethënë. Më në këtë rast them që nuk është e njëjta gjë. Mirë. Atëherë po të kundërshtoj unë ty. Po të më kundërshtosh. Ku e di ti edhe ai qeveritari i ti që ushtovi në Shqipëri? Jo, unë nuk e di, unë them mirë se të vish, inshallah vjen, ushtofshë njerëzit se ti që votoj. Nuk kuptove. A më kuptove. Kështu që unë jam shqiptar, derisa kam të drejtën e dy nëshëtësive, unë jam edhe shqiptar. Pasaj unë jam shqiptar. Pavarësisht se unë kam marrë një pasaportë këtu në Amerikë, jetoj këtu. Unë jam shqiptar. Nuk më bën dot asha askush që unë jam shqiptar. Kur në të botë? Ku e din ata që unë stovi? Unë mund të vinë nesër pas nesër. Dar pension, delegroja pension, e do vi. Ti jetoj 6 muaj atje, 6 muaj këtu. Pa. Ku e din ata? Por aman, mua sot shteti do të më ndihmoj, sepse unë jam akoma shqiptar. Akoma e kam në shtetësi shqiptare. Nuk kupton? Ky është muhabeti. Nuk është muhabeti se do votoj, s'do votoj. Këto janë, s'ka lidhje fare. Me jetën është kjo. Realiteti. Që shteti shqiptar duhet të ndihmoj emigrantin në çdo cep të botës. Këto letësira do t'ja jap. Ua, një certifikatë më duhet. Pse se bën, si që ka Amerika, 10 vjeçare. Edhe unë gjej një kartë identiteti 10 vjeçare, edhe jam në rregull. Po çdo 2 vjet, çdo 2 vjet, unë do të vij çdo 2 vjet që të rinovoj kartën identitetit, po kjo çka ku të vej? Këta unë, këta specialist nuk e kuptoj. Si, pse e bëj këtë? Ju thoni atje në Shqipëri, televizionit, buçasin të tëra, që është fryra administrata, është fryra administrata. Po përse në që ka fryra kjo administrat? Kur i Albania është në kompjuter në sistem? Kur është në sistem, kjo administrat përse duhet fryrit? Për të sërësuje? Përse? Për të paguar paranë? Që të marri lekë? Në që ose bëj punën paranë të amari, së se benash akush. Atere, po aman, si do mua duhet të më ndihmoj. Jo, me ti si do donit ju të ishte? Si do donit ju të zgjidhej kjo? Si do ishte mirë për shqiptarët që janë largë? Po, si. Ja po të them. Po. Unë kam numërin e regjistrit themelëtar. Nuk kupton? Jo, unë kam numërin e regjistrit themelëtar. Po. Po. Dhe specialistët që kanë në Berë i Albanien, duhet që unë të hapë të hy në dokumentet e mija në bazë të numërit themelëtar që kam, të regjistrit themelëtar që kam. Si që është këtu, për shemb, këtu i themin e numër pune, ose numër i social security, që i thonë këtu. Ku do që të veshë zyra, ose të hysh në kompjuter, ose të veshë diçka, një aplikim e një, të gjitha këto i ben në bas të numërit të punës që ke. Edhe të hapet faqja tënde personale që mu të bësh çfarë të duash. E kupton që kërkosh dokumenta të edhësh, atë bësh, që shtek. Edhe këte. Edhe specialistët të bëjnë këtë punë atje. Në bas të numërit të regjistrit themelëtar. Të më lejojnë mua që ty unë i Albanë, ty i Albanë të majnë certifikat një gjajtë si që shtekë. Dhe bilem, edhe për kartë identitetit. Edhe për kartë identitetit. Pse të mos e bëjnë kështu? E paguaj unë atje, paguaj, edhe nga kompjutri nga do, paguaj. Që ose ti se paguaj nga kompjutri, s'ta jepaj. Paguaj e ti, ta jepaj, ta dërgon. Si me ndonë ta bësh kartën e ID-n? Si me ndonë? Që me do të bëj unë? Po, si. Për e me këshu si që shpëthem unë nga i Albania. Nga i Albania? Po. Nga i Albania. Edhe e marrë të direktur. Pse duhet të vej atje unë të paguaj? E kuptaj. Do me thamë. Që duhet të lejt punën? Procedurat janë të vështira dhe edhe pse është online, ti prapë të kërkojnë procedura fizike dhe është engatruar. Është ideja jote. Të lumë. Po, njështë të tjerë, të njëjtë të ngjashëm me ty, njerëz me cilët komunikon në Amerikë, të thonë që kemi problemet të ngjashme, dhe është një bisedë që po e bëni me njëri tjetrin këto kohë, që ndodhë?
Po, e kam bërë me shumë, jo me një me dy, kam bërë me shumë. Që? E jeri më tha mua, po shko në Shqipëri, tha. Kjo ishte ironike, e kupton? Po shko në Shqipëri, tha. Shko edhe mere, tha. Të vishë në Shqipëri për një certifikat, a e kupton? Të vishë në Shqipëri për një certifikat. Ajo certifikat atë duhet shumë, ama? Apo jo? Po një certifikat jam duhet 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 një shqitë. E po të duhet shumë, e kam fjallën, të duhet shumë, të shërben një zakonisht, për thëmë. Kështu që dhe... Edhe të vishë po të bërë. Ja, kjo certifikat më shërben për një rast. Për këtë rast. Pa. E kupton, a shi mua më të duhet një certifikat tjetër, bas 4-5 muajve. E, drejt. Pra, gjërat janë prapë të vështira. Gjërat janë prapë të vështira, thoni ju. Ilë Benja nuk i ka bërë do të ato që ju duhet. Nuk me lejon mua të y, fa një kartë identiteti që është e paskaduar. Duhet tjetë e paskaduar karta identitetit që unë të y një Albania. Të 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 një që unë edhe në bank, kur shkoj dhe më ka skaduar karta, nuk bëjdo të asin veprim. Më smundë është të ta i shko regulo kartën edhe pas taj hajde prapë. Dhe me thënë, janë disa gjëra që kështu janë. A i të kërkon që ti ti bësh, më në të kesh një karta i dje, të paskaduar, më thënë edhe banka, edhe Albania, edhe të gjithë. Në base, do më thënë, mund të zgjidhet bërja e kartës, më lehtësish, po që të duhet, pa isja me një kartë të duhet. Më Herodina, e kupton ti se sa e vështirë është, kur një kartë identiteti në Shqipëri delë për 2 vjetë. Këtu, karta identitetit është 10 vjetë, a e kupton? A e kupton? Këte po të sjaroju, këtu është 10 vjetë kartë identiteti. Në qofës të mua të më duhet një kartë identiteti në Shqipëri, e ta këta fatin 10 vjetë, ku në vjetë zirë. Kur të vjenjeru, e në zirë, unë e kam për 10 vjetë. Më këptonë, kur së aty është për 2 vjetë? Unë nuk më të vjetët në gjithdo 2 vjetë në Shqipëri. E është pëzime të më dhaja. Se jam në Greqi unë edhe po në Italië dhe i pa makinë dhe erda, po i pa tragetin dhe erda. Pa, kjo është arsua që s'ke pasur asë një mardhënje dhe tani me kartat, me letrat, me këto në Shqipëri. Po s'kam patur nevojë, s'kam marë. Se po të kësha nevojë, për shemë, kërë dhe para 2 vjetës, të ta merja. Pa. Po s'kam patur nevojë. E, kuptaj. Ta shi, këto duen parë, duhet, a thota ju që, emigrantin t'i ndimojmë, diasporat n'a votoj, emigrantit këshu, diasporat këshu. Are, kër e zënë gojë diasporën, plësoja sa gjera diasporës. Që diaspora t'i dhe të flakë, pasaj të ndimojë, dhe të javë votët, të javë te. Pra te që ka dërmenë, gjanëm. Por jo këshu. Pja për shumë, tani po flitët për votën e diasporës. Nërko, Thelbi, se u mësua nga këta qërë nga Greqia për zidhët e i marës, u bëshu me qartë që ti pa kartë identiteti nuk voton. Ata erdhën aty rinin dhe i thanë në s'kemi kartë, atër s'do votosh. Ndërko, nuk e ti se si do zgjidhët, po besoj dojtë një votë online, po pa ID nuk do votoj as kush. Ndërko, ju nuk keni ID në shumicë. Po. Po, s'kam ID. As njeri s'ka ID këtu. Mund të ketë tektuk në një, mund të ketë në një tektuk. Mu të ketë në një, që i ka rënë një problem në Shqipëri, edhe ka ardhur e ka nëzirë, ka mbaruar punët i në Shqipëri, se i duqe në Shqipëri, që i ka skaduar prapë. Pa, më thënë, shumica që ju të akoni nuk kanë, nuk kanë pasaporta shqiptare, nuk kanë ID, nuk kanë asgjë. Po të them, 99.9% nuk kanë. Po që avote ju kërkojnë atërën që ofse s'kanë? Po së ju duhet, boj, Rudina, nuk ju duhet, a e këpton ti që nuk ju duhet. Së ju në punë, ID-ja, he, po të bëhet këshu për shembl kësishtë të thashun, që me anën e i Albanias, të ju unë në i Albania, e t'i kërkoj një idea tia, sa e paguanat e nuk e digu sa është ajo, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, sa është, ose edhe s'paguajt, ose edhe mund t'i të më shumë, e paguaj ata, e marë kartë dhe identitetit, edhe për shdo gjë, jam në regullë pasaj. Po për ka që nuk e bajdo të ta? Që ta printoj nga kompjuteri, u të për shemë, nga të... A ta i dinë? E këtaj, do me thënë, duke qënë se tani, se ndoj njerë, shumë gjëra bëhen të vështira, duke qënë se nuk ka një herë të parë. Kur futesh në një rrugë të tilë, fillon e zitë nga një, dhe tani ne hymë rrugën e votës të diasporës. Dhe shumë detaje që dhe tani s'njëshën, tani i njojmë. Pra, po hymë në këtë rrugë,
ku ju nuk keni ID në shumic, nuk mund votoni. Atëherë si bë që diaspora të pajiset me i se në këtë mënyrë, e disa mirë është kjo se kjo na shërben edhe për identifikim se ne nuk dim sa janë jashtë, ne nuk dim asgjë. Të lumtë. Tu s'ka Shqipra. Të lumtë. Ja, më fal, po kjo është gazetari, që të rrëmosh atje ku dhe plaga, ta gjesh atje ku është qendra e plagës. Kjo është gazetaria. Jo, kështu, a do ta marrim këtë do bëjmë këtë gjëra. Jo, kjo është gazetaria. Vërtet kjo është gazetaria. Kështu që mua kjo nuk më lindi si ide, o më lindi si nevoj, se më doli problemi, kam nevoj. Tashi, kur unë kam nevoj, për shembull, të tjerët mi, këta miqtë e mi, shokët e mi, jo, po qytetarët, shqiptarët që janë këtu të tërë, ata, s'u ka lindur kjo nevoj. Kur të lindë, atëherë do kujtonë të lore për neve, që kemi bërë gjithashtu. Kështu që kjo duhet të regulohet nga shteti shqiptar, për mendimin tim sa më parë. Do bëra zero, hape i Albanian, të më hapet rruga mua, të hy atje, të më hapet rruga mua, që ty, u së dot, u s'ka faqentime një Albania, nuk i do të fare, ma unë e më dëvëkua, u mundova, atë gjikundi. E provove, dhe me tha, nuk... Po, e provova dhe me mjeshtat e kompjutrave, jo vetëm këshu, me djalin apo me nusen që i kam, që marim vishon kompjutrat, se neve në këtë moshë atë që nuk i dim, po unë mora njeriu që ishte mjeshtri i kompjutrit, nuk i ndot, pa. Është e blokuar, ta i duhet kesh ID-n. Pa që shkjo? Që shkjo? Për shemë, dhullë, shko, ja, y këta që tu kam një problem në kompjuter, do të bëj prezentime. Me numurin e punës që kam këtu, bile mas, se numërat e punës janë 7. Ajo, nuk ti kërkon 7. Dhe emër, mbi emër, sharke, edhe 4 numërat e fundit. 4 numërat e fundit kërkon. Se janë sekret. E sekretitet personal. Dhe hapet faqja tënde. Bërë që të duash në kompjuter, që të kërkosh. Do ma tregosh një shik, apo e ke kollaj dhe ma tregosh tani si të hapet faqe aty? Do ma tregosh pak tani, apo je... Jo, nuk të tregoj do. Nuk të tregoj do. Po, se e ke të zëna të tani e drejt. E ka, nuk të tregoj do. Se, po është, po hapet faqe, ve emër mbi emër, ve dhe numërin e social security që qëtë këtu, hapet vet. Po, e kuptoj. Pra, do më thënë, është më e letë, thoni, është këtë gjithë dokumentat e tua... Po kam të drejtën time, unë që unë ty në faqen time dhe të bëjt qërë më duhet mua. Pra, ty të duhet akses në të dhënat e tua në Shqipëri. Do të hysh në faqen të ndë Shqiptare me të Albania, po nuk hynë do të sepse ti je komplet, ka shtetit Shqiptar je pas një dokument. Po, jam i fshirë, unë jam i fshirë, po në qështë se nuk kam kartë identiteti. Si, më ka fshirë mua shtetit shqiptar? Pse? Pse më fshirë? Ka të drejtë? Po si unë, ka dhe shumë të tjerë, që edhe ata e vuajnë, ata e vuajnë të shkretët edhe ka në një mikë, ande dhe mundohen, ande me mikë, me shokë, me kuda di unë, që të ndjenin certifikat. A e kuptonë sa e vështira është? Si e bëjnë që kërkojnë diku që të ndjenin certifikata nga... Po e bëjnë. Kanë familjarët e tyre në Shqipëri, edhe me një nëzjerin ata. E di, certifikatat ka qenë një prej gangrenave të administratës shqiptare dhe mardhënja jonë me diaspora në përmjet certifikatave është parazitare, ka qenë një të merë. Unë nuk e di si është tani, po e di që është më e letë për shumicën. Por, nuk kanë mbaruar problemet, problemet vazhdojnë. Ato dalin kur dikush fletë. Fletë njëri... Bashkohë shumë zërat të tjerë, zgjidhët dhe kjo. Dhe më thënë, pa folur nuk arin të kuptosh, se mua mund të më duket e letë këtu, ku e di unë këtë problem. Thënë prej teje, që të besoj dhe të njo, për mua kthehet në problem, që duhet të ashtrojnë për zgjidhje. Shumë që shumë mirë. Jo, Rudina, dëgjo, jo, nuk është e letë. Nuk, për diaspora nuk është e letë. Dëgjo, po të regoj një rast tjetër. Shkova par vitë në Shqipëri edhe desha një certifikat. Shkoj në bashkinë e Korçës edhe i them atyre do certifikat. A i më thotë mua hyrë në i Albania. Po. I
Isha në Korçë, po, e kupton, isha në Korçë, po, në gjithat civile. Edhe unë Tiranë jam, po nuk kam ku e marë, vetëm në Ilbenia mund ta marë. Ti mund t'jesh në Korçë, po Korça nuk është, është Ilbenia. Po prit pra, të të qëroj unë. A ju thotë, unë i Albania. Unë jam emigrant. Ska mas të pijazja. Unë s'ko jetoj në hotel. Ku do të unë në i Albania unë? Ku? Pa më thuaj ti ku? Në kë kompjuter. Ku do të marrë certifikatën? Në kë vend? Ku do të printoj? Ku? Ma më kupton? Të kuptoj, po. Në çdo kancelari të ofrohet si mundësi kjo. Domethënë, nuk është. Nuk më ofrohet, nuk më ofrua fare mundësia. Me lekë, do paguash dhe futesh në kancelari dhe të ofrohet si mundësi të futesh në Ilbenia, ose në një zyrë avokatie, noterësh, nga këto që ofrojnë të tilla shërbime të që janë bazike, domethënë, kanë përshtypje. Rudina. Jo, kështu. Nuk është kështu. Jo, kështu. Jo, kështu, jo. S'pun kam unë me noterët. Ato, qarë është ajo, kancelari, qarë theti, qarë është ajo? Kancelari. Kush është kjo kancelari? Use jo kancelarin. Është një dyqan, ku shiten këto... Kush? S'pun kam atje unë. Po s'pun kam atje unë. Unë kam lidhje me zyrën e shtetit, s'pun kam me ato unë. Të marrë vesh, po ku do e hapët? Me që kërkove kompjuter, thashun. Me që kërkove një kompjuter. Po jo me... Mund të vesh kudo, se ta një kompjutera ka kudo. Okej, e zemë se e gjeta kompjuterin. Po, e gjeta. Mua nuk më apet. Mua nuk më apet. E ti këtë ke probleme, që ty së duhet kompjuter, e ty të duhet... Po jo, duhet kompjuteri. Po us kam ID-n që të më apet mua faqja për Albania. Do të them, ke kompjuterin, ti e ke ID. Po. Do shkoj në Tiranë që të zgjer ID-n, pastaj ty në kompjuteri. Po. Mirë, atëherë do e bëjmë kështu që un të mos e vjoj pa fund këtë bisedë se un nuk e kam të qartë, më thon si funksionon. Por, mendoj që kjo është një problem, dhe me qënë se kjo është një problem, të cilin asun se kam të qartë, por mendoj që shumë të tjere kam problem, ne duhet të ashtrojmë për zgjidhje. Kështu që mua më duhet të intervistoj njërës që e dinë se zgjidhet kjo problem. Do e bëjmë kështu, sepse në qëfëse unë vazhdoj të dëgjoj, unë knaqem, shumë mirë, flasim, por si së të ofroj do zgjidhje, se më mirë është ta zgjidhim, apo të vazhdojmë të ankohemi, si mendon? Jo, problemi është të zgjidhet, sepse nuk është vetë problemi imi kë. Kë është problemi i gjithë emigrantëve. Do me thënë ke folur me shumë të tjerë, të cilët thonë të njëjtën gjë. Nuk në hapet i Ilbenia. Edhe të shkretit ata që s'kan njeri fare në Shqipëri. Ata janë si unë. Unë kam ca njerës edhe mundet të më bëjnë, të më zgjidhë këtë alin. Por aman, kur të zgjidhë këtë alin, do... Ja, do, merë ko, mua më duhet, për shumë, mua më duhet certifikata brenda një jave. Mua certifikata mund të vinë mbas dy muajsh. Si, do të umbasu gjitha ato që kam u problemet e mija, mund të kemi problem me ligjet amerikane. A e kupton? E kuptaj. Kështë që unë shkoj në burkë, për një certifikat që nuk më vjen në ko, që se ma në ko. Sepse Amerika ka ligje, nuk është rumë palë. Nuk po them se ka ligje në këte e në te, por aman, me këte i Albania po ta them që e kanë djallosur. Dijo këtu, edhe këtu hynë në për kompjutra i bën gjerat, por aman, zyrat janë tapura. Këtu shko aty, të kërkosh një dokument, një gjë, zyrat janë tapura, edhe të presin. Dakor? Të presin, që të marrësh një ID, shko aty, është një qëtë, ajo, në zyra që të sekretari e shtetit, sekretari of state, shkon aty, një thua dua ID, të nëzirë ID në ke për 10 vjet ID. Se neve ID t'i kemi në patentë, këtu janë në patentë ID. Pa. E kupton? Kurse në qovë se një person nuk ka patentë, s'ka dëshirë të marë patentë. Zdo. Si duhet patenta? Atere, shteti e pajisë me një ID. Për shumë këtu i thonë Michigan ID. ID-ja e Michiganit, ku i ke tëra registrimet i ke këtu ti, ta je pa të aju, je në regu. Vazhdojnë jetë normale. Po kësu, Shqipëri, edhe ke për 10 vjetë. E kupton? Për 10 vjetë.
E kuptoj. Pra, mendon që e para është duhet lehtësuar, marrëdhënia me Albania, dhe e dyta do ishte mirë të kishte edhe zyra, thoni ju, që ju dini ku të trokisni, sepse duhet të fizikisht marrëdhënia juaj, është e paqartë marrëdhënia. Dhe ndërkohë, historia është nuk e zgjidhin dot ambasadat, thoni, sepse ambasada është larg dhe ju nuk mund të shkoni në një ambasadë. Është e barabartë të vinë në Shqipëri. Me të vinë në Shqipëri. Ja, për shumë, tani, me ti, tani, ju gjetët një dritare dhe folët, por juve në fakt ju duhet, ju vetëm një dritare për të folur, po dhe një derë për të zgjidhur. Ta zënë derë nëse keni, ta zënë nuk e zgjidhni dot. Certifikata ju duhet. Që do bëni ju? Ja, vës tjetër, do prisni biletën, do niseni. Ta shi pa më thua si që do bëj. Jo, se di dhe unë, prende po të pyës, ti si me ndonë. Pyë më se ro ti, a jenë Shqipëri ti? A jenë Shqipëri? Në Shqipëri jenë... Mu pëse të thash që duhet zyra? Shumë mirë. Njerëzit... Jo, po të pyës, për te i faktit që ne po flasim dhe si duhet. Unë po të them, në rastin konkret, që do bësh ti në rastin konkret? Se ty të duhet shumë ajo, ty të rëpa pensione, të kryon probleme. Do nisësht të tani? Po do vi në Shqipëri që të bëj? Do vish në Shqipëri. Po që të bëj? Do pagush biletën. Do vish të bëjtime tjera. Pa hotelin, pa ato udhëtimet, pa e ngrena e pira, pa do le punën këtu, se unë se kam në punën akoma, sepse se kam filluar akoma të marrë parat e pensionit. A e kupton ti se... Qa vështirës si në sjell? A e kupton ti se qa shpenzime në sjell? Pa, një certifikat të komplikon gjithjetën dhe të fut në kredi. Je i detyruar marrë dhe kredi pasaj, për një certifikat. Po, në kredi në marrin, po të tjera gjera nuk e marrin për plazhe, si që e marrin në Shqipëri, për shembu. Ju e marrin për certifikatë. Për një certifikatë, unë do të marrin një kredi. Për një certifikatë. A e kupton se sa e vështirë është? A e kupton se qëfar i bëjnë një emigranti shtetin shqiptar? Është e dhimshme, është e dhimshme. Këj popull këtu bënë gjithë shka për Shqipërinë, gjithë shka. Ja, ka ardhur një nga këta. Këtu, unë nuk kam vajtur, asë duhet të vete fare, pëse të vete? Një nga këta? Një nga këta? Një nga ta tuajt. Tanët, qa janë ta? Gazetar? Është një politikan që vje këtu aju edhe shetë edhe atje, dengle atje, në për tëllit, e marin atje këta. Po më nga të rego kush është, nuk është të sekret, cili politikan ka ardhur dhe që po bënë? Po kërkon vota nga diaspora? Ka ardhur Kriçi. Kush? Kliçi, si thonë ati. Krisha, Kliç, nuk e njëmë. Po, bëri fotografi me Trumpin. Po, ishte në... Pagoj $25,000. Ja, ta nuk e diti. Që i pagojaj? Ku e diti që i pagojaj? Po se si kujton ti të dash fotografi me Trumpin pa leka? Po më falë, dakord, se unë e redzova këtë që pagojnë $25,000, e redzova dhe unë, po ti e ke ledzuar, nuk është se e di që a i pagoj, apo jo? Po nuk them që pagoj ky. Unë them që pa paguar shumë leka nuk del do fotografi me presidentin e Amerikës. Qa da posti? Se qa është aju? Mështë në një... është me ti mula? A da një fotografia se më përqenë ti mua. Presidentja i njëse vëtë më bashkuarët Amerikës, aju.